Gjashtë vende në shtëpi ku mund t'i fshihni paratë, askush nuk do t'i gjejë. Kasaforta është vendi që ofron më shumë siguri për çdo familje për sa i përket ruajtjes së parave dhe objekteve me vlera. Por ne po ju tregojmë disa vende që ndoshta as nuk ju ka shkuar ndërmend për të siguruar paratë tuaja. Akuariumi me peshq. Mbështillini paratë dhe i futni në një kavanoz të qelqit, e mbyllni mirë dhe e fshihni në ndonjë stoli tjetër që i përket akuariumit. Nëse mundeni ta vendosni, mund t'i fshihni edhe te filtrat e ujit. Llampa me bateri. Heqja e baterive në vendin e llampës mund të sigurojë gjithashtu vendin për t'i mbajtur paratë. Lodrat e fëmijëve. Nëse keni fëmijë dhe shumë lodra, kjo është një zgjedhje e shkëlqyer për t'i vendosur paratë ndërkohë që nuk jeni në shtëpi. Shtëpiza e qenit. Rrallë herë ndonjë hajdut mund të kujtojë zhvendosjen e shtëpisë së qenit të shikojë edhe nëse ka para aty. Atletet e vjetra. Është një vend perfekt nëse keni shumë atlete. Lëmshi i leshit ose lëmshi me penj i vendosur në dollapin e rrobave mund të sigurojë gjithashtu një vend praktik.